Tani ju do thoni që po pse prokuroria e krimeve të rënda sot nuk e ka bërë hetimin pasuror. Po pse mendoni ju? Sepse ligji nuk është i barabart për gjithë. Se i një komisioni të posaçëm që do të kapë edhe pjesë të spakut edhe të drejtësisë që sot janë nishuj të pakapur nga qeveria, ligji nuk funksionon. Është një copë lecke që pavarësisht çfarë denoncojmë edhe ju lexova vendimet tani të gjykatave italiane për zotrin fjalë. Dhe e pat lajmin tjetër sot, nëse nuk e keni marrë vesh, prandaj e kam pasur me nxitim. Sot këtë gjyqtarin që thosha gjithkohon edhe dje, e kam në komunikim me publikun, që gjyqtari Artan Gjermeni ka dalë në përgjime dhe skajet për llogaritë të mafias në këtë vend, sot ishte spakaj për të dhënë deklaruar. Të gjitha çfarë kam deklaruar, do të faktohen me kohën dhe do t'i publikoj. Nga sa më sipër rezulton se shtetasi Geron Xhafaj dhe vllai i tij Fatmir Xhafaj, ish ministri i brendshëm aktualisht me detyrë deputeti i Kuvendit të Shqipërisë, janë subjekte klasike të ligjit antimafia. Në këto kushte, në mbështetje të nenit 68, ligjit nr. 10192, datë 3/12/2009, për parandalimin dhe goditjen e krimit organizuar, trafikimit, korrupsionit dhe krimeve tjera nëpërmjet masave parandaluese kundër pasurisë, kërkojnë fillimin e menjëhershëm të hetimit pasuror për shtetasit Geron Agron Xhafaj dhe Fatmir Xhafaj, duke hetuar mjetet financiare, pasuritë dhe prindaritë ekonomike, tregtare dhe profesionale, nivelin ekonomik dhe burimet të ardhurave tyre, si dhe pyetjen e personave që kanë dijeni mbi faktet objekti i këtij ligji dhe kryerjen e ekspertimeve të nevojshme. Duke u falendëruar për bashkëpunimin, grupi parlamentar i Partisë Demokratike, përfaqësuar nga kryetari Gazmend Bardhi në kryetari Vin Saljani. Sot e pat një rast tjetër që do t'ja depozitojmë nëpërmjet ekipit ligjor më pas dhe kolegëve të tjerë. Sot vllai tjetër i Fatmir Xhafaj akuzohej nga një gazetar tjetër publikisht, Alban e kishte emrin ky tjetri, mbi emrin e kishte ndryshe. Dhe ky vllai si bashkëpunëtor dhe ortak në pasuri në firma ndërtimi me persona të dënuar për vjedhje, me persona të dënuar për trafik ndërkombëtar droga. Pra ky rrjet mendon se do ta çajë dhe do t'ja dalin dot. Drejtësia vonon por nuk harron. Ne do bëjmë plotësimin për këtë rast, jemi duke punuar për shkak të kohës edhe daljes në media, nuk e kam bërë në kohë sot, po ditën e përfaqësues tjerë të Partisë Demokratike do të depozitojnë kallëzimin penal në SPAK për falsifikimin e procesit gjyqësor ndaj meje, duke akuzuar për shpërdorim detyre, për korrupsion, për pengim në zbulimin e të vërtetës në kuadër të grupit të strukturuar kriminal, shtetasit Edi Rama, Fatmir Xhafaj, Ardi Veliu, Gentian Osmani dhe të gjithë personat e tjerë që janë përfshirë dy ish drejtorët e policisë së Fierit, prokurorët e tjerë çështjes, gjyqtarin e çështjes edhe kështu me radhë. Pra ne nuk do të ndalemi nga denoncimet, do të vazhdojmë të qjerrim maskën krimit, korrupsionit dhe cili do që është i lidhur me ta, si që thash, premtimet do t'i mbajmë dhe për të gjitha rastet që në publik jam shprehur që do t'i çojmë fund, do t'i çojmë fund. Pavarësisht dita e fundit imja në liri sot, doja ta bëja dhe kam mbledhur bashkë me ekipin ligjor që në mëngjes të gjitha provat për t'i bashkëngjitur dhe për t'i depozituar në SPAK. Pra këto kisha, nëse keni pyetje, sepse jemi në mbledhje të grupit parlamentar ndërkohë.